COVID, asimptomatikët shkaktojnë mbi 50% të infeksioneve. Më shumë se gjysma e infeksioneve të reja të koronavirusit shkaktohen nga njerëzit asimptomatik ose parasimptomatik. Kjo është ajo që konfirmohet nga Qendra Amerikane për Kontrollin dhe Parandalimin e Sëmundjeve, e cila ka publikuar udhëzime të reja të përditësuara për parandalimin e përhapjes së SARS-CoV-2, duke deklaruar se pikërisht për këtë arsye, përdorimi i maskës është thelbësor. Më shumë se 50% e infeksioneve transmetohen nga njerëz që nuk kanë asnjë simptom. Sipas saj, 24% e njerëzve që transmetojnë virusin tek të tjerët nuk zhvillojnë simptoma, ndërsa 35% tjetër janë parasimptomatik. Sipas agjencisë, 41% e infeksioneve vjen nga personat asimptomatik. Kulmi i infeksionit vjen 5 ditë pas infektimit. Me këto hipoteza, 59% e infeksioneve do të transmetoheshin kur një person nuk ka simptoma, por kjo përqindje mund të ndryshojë nga 51 deri në 70% nëse fraksioni i infeksioneve asimptomatike do të ishte 24 deri në 30% dhe kulmi i efektivitetit do të ishte midis 4 deri në 6 ditë. Si hyn SARS-CoV-2 në shtëpi? Midis njerëzve që zhvillojnë sëmundje, rreziku i transmetimit arrin kulmin në ditët që i paraprin fillimit të simptomave, infeksion parasimptomatik dhe për disa ditë më pas. Si pasoj, numri infeksioneve të transmetuara arrin maksimumin e tij kur nivelet e virusit arrin kulmin. Çfarë do të thotë? Se shumica e njerëzve përhapin virusin kur nuk e dinë se janë të infektuar? Dhe kështu SARS-CoV-2 hyn në shtëpinë e çdo njeriu. Virusi është i pabesë, ajse edhe një fëmijë mund të infektojë prindin e moshuar gjatë një vizite. Për këtë arsye rekomandohet të mbahet maska kirurgjikale. Ose akoma më mirë FFP2 kur shihni njerëz të moshuar të cilët kanë më shumë gjasa se të tjerët për t'u prekur. Literatura shkencore në këto muaj pandemie ka botuar studime të shumta. Për asimptomatikët u fol për herë të parë që nga shkurti kur një studim raportoi rastin e një gruaje 20 vjeçare nga Wuhan, e cila transmetoi koronavirusin te pesëmbëdhjetë të familjes së saj pa treguar kur simptoma. U fol gjithashtu dhe për një menaxher 33 vjeçar nga Myniu, i cili në atë kohë konsideroi evropian i parë që kishte sjell infeksionin në Evropë. Në periudhën e tij të inkubacionit, pa e ditur, ai infektoi koleg të tjerë. Vetëm më vonë ai tregoi simptomat klasike, kollën dhe ethet, por u shërua brenda 3 ditësh. Që nga ajo kohë ka pasur studime të shumta me përqindje pak a shumë të larta. Ngarkesa virale vlen shumë, pavarësisht nëse personi i infektuar është në një mjedis të mbyllur apo jo, dhe përsa mbetet në kontakt me njerëz të ndjeshëm, por që nga fillimi i pandemisë roli vendimtar i asimptomatikëve ka qenë i qartë, me pasojë vështirësinë në izolimin e njerëzve, të cilët nuk ndjehen keq, por pavarësisht vetvetes janë potencialisht të rrezikshëm për të tjerët.